Kemi kthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë intervistë me Presidentin e Republikës, zotin Bujar Nishani, fokusuar tek zhvillimet e këtyre 16 ditëve në krye të shtetit. Në pjesën e parë kemi folur pra për gjithë këto gjëra, në pjesën e dytë një numër studentësh kryesisht drejtësisë të Universitetit Evropian Tiranës dhe Universitetit dhe Albanian University do t'i drejtojnë atij pyetje, por përpara se të vijoj me pyetjet e studentëve, meqense insistojnë drejtues të shtypit më pyesin që presidenti ishte pak më konkret për prokurorin, po gjithsesi meqense ju s'përgjigjen dojë të pyesja mbi çfarë kriteresh do ta zgjidhni ju prokurorin e ri zotin Nishani? Nga do niseni? Nëse do të ketë një prokuror të ri, integriteti qytetar, moral, profesional, kurajo, si janë fjalë shumë përgjithshme këto? Jo, janë shumë konkrete. Niveli profesional është konkret. Integriteti moral është konkret. Ne jemi një shoqëri shumë e madhe. Dhe nuk është vështirë të identifikohen dhe njerëz kurajos. Pra, unë besoj që... Ju keni identifikuar në një? Jo, asnjë depesh, absolutisht. Thatë që edhe një distrikte, morët shembull Romën, nga njerë dihet 3 vjet para kush do jetë kryetar gjykate. Ju nuk e dini kush do jetë prokuror apo prokurore e përgjithshme e Republikës mbas 2 muajsh në nëntor? Nuk e kam menduar ende këtë gjë. Nëntor. Ndoshta në ditët që vijnë do filloj të mendoj. Dhe do t'ja paraqisni në nëntor parlamentit? Me njerë sa të marrë vendimin do t'ja çoj parlamentit. Zoti President, dhe faleminderit, po kaloj tek pyetjet e studentëve, nuk e di se në cilën anë, besoj janë të ndarë. Pyetja e parë, po, vini nga? Përshëndetje, quhem Irena Resuli, vi nga Albanian University Dega Psikologji. Zoti President, në rastin në zyrën tuaj do të vinte rasti i gjykatësit të Durrësit, i cili ka dhënë vendimin për vrasësin e zotit Tahira. Ju si do të vepronit? Do ta gjykoj dhe do të pres me shumë ftohtësi dhe qetësi inspektimin dhe raportin e inspektimit që do të vi nga inspektorët e Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Janë të gjithë anëtarët e Këshillit të Lartë të Drejtësisë që kanë të drejtat barabarta për të gjykuar dhe për të votuar marrin një vendimi, pa diskutim që unë do të mbështes atë mendim i cili është i bazuar mbi profesionalizmin në kuptimin e shqyrtimit të çështjes nga pikpamje procedurale, dhe së dyti për të evidentuar shqetësimin që mund të ekzistojë në shkeljet që mund të jenë bërë, dhe së treti për të përçuar mesazhin e qytetarëve shqiptarë që unë besoj në këtë rast është më së evident për të gjithë. Kishe një koment shkurt apo pyetje prap? Faleminderit. Faleminderit, po. Jona Ada, Universiteti Evropian i Tiranës. Pyetja ime, zoti president, është e lidhur me reformat në gjyqësor. Doja të dija sa i pavarur është pushteti gjyqësor nga 2 pushtetet e tjera, kur dim se pavarësia e gjyqësorit është një nga parimet e rëndësishme kushtetuese. Faleminderit. Pavarësia e sistemit gjyqësor është parimi bazë i funksionimit të gjyqësorit. Natyrisht që ka sfida shumë të mëdha dhe koncepti i pavarësisë është një koncept i gjerë. Në rastin e parë, unë besoj që gjatë viteve të fundit ka pasur një konsolidim të pavarësisë nga ndikimi politik i palëve politike, për të vërtetës. Por, nuk ka pasur pavarësi të plot nga interesat të ndryshme që vinë përmes lobimeve në adresë të gjyqtarëve të caktuar. Por ne duhet shkojmë drejt varësisë maksimale të gjyqësorit nga ligji. Pra nëse ne arrim të konsolidojmë varësinë, le themi në thonjza, apo funksionimin e sistemit vetëm bazuar mbi çka përcakton ligji, mbi çka përcakton procedurat, atëherë ne besoj që ja kemi shtuar atë që ne e perceptojmë tashmë si pavarësi. Po, pyetje tjetër? Zoti President, Gjesil Bash, Albanian University. Në fakt që një pyetje me alternativa, nëse më lejohet ta bëj. Atëherë, ku mendoni se është pika më e dobët e shtetit shqiptar kundrejt luftës ndaj krimit, që ai ka shpallur krimin? Tek parandalimi, tek ndalimi, tek gjykimi apo tek ndëshkimi i aktiviteteve kriminale dhe personave që kryejnë aktivitete kriminale?
Në jurisprudencë përdoren zgjedhjet, pyetjet me zgjedhje. Por unë po them është një çështje komplekse. Nuk po e them këtë për oportunitet, por sepse edhe në bazë të eksperiencave të mia të deri tashme, ka pasur raste kur angazhimi për ta parandaluar kriminalitetin apo fenomenet caktuara kriminale ka dhënë rezultat. Por po të bësh një analizë të tipit të krimit që kemi neve në tërësi, që ka të bëjë kryesisht me krimin brenda familjes apo krimin të lidhur me çështjet e pronësisë, për hir të vërtetës paraqet një vështirësi për sa i takon çështjes së parandalimit. Në këtë rast merr dimension shumë të madh pjesa e hetimit, e gjykimit dhe e dënimit. Por unë mendoj që çështja e luftimit të fenomeneve të kriminalitetit në shoqërinë tonë është komplekse që fillon me rritjen e nivelit kulturor në tërësi të shoqërisë dhe me zbatimin e politikave të ashpra penale. Unë personalisht i takoj atij grupi njerëzve që besoj tek politikat e ashpra penale. Dhe them që duke pasur një lloj liberalizmi apo lëshimi apo aplikimi të politikave të ashpra penale, ndoshta në shumë raste apo për fenomene të caktuara apo tipe të caktuara të kriminalitetit dhe të krimit, besoj që kjo e ka gjeneruar akoma më shumë në disa raste të caktuara. Pra unë besoj që për të qenë i drejt për drejt, besoj në një fenomen kompleks. Arsyeja pse bëra këtë pyetje ishte sepse çdo alternativë që unë dhash ishte përfaqësimi i një institucioni të caktuar, sepse çdo alternativë ka një institucion e vet i cili e zbaton atë ose për shembull parandalimi është pjesë e policisë dhe prandaj dhe unë bëra këtë pyetje. Faleminderit. Pikërisht kjo është dhe prandaj dhe unë u përgjigja në formën që është kompleks, sepse të gjitha këto institucione që përmendët kanë përgjegjësinë e tyre. Po, pyetje tjetër? Përshëndetje, Aida Maha, Universiteti Europian i Tiranës. Zoti President, gjatë kësaj interviste ju pohuat që sistemi i drejtësisë ndodhet në gjendjen që vetë gjyqtarët shpeshherë kanë humbur besimin te ky sistem. Dhe si instrument përmirësues ju përmendët sistemin e vlerësimit të gjyqtarëve me anë të pikëzimit. Po mos ndoshta ky sistem mund të çojë në disa shifra fiktive dhe ky instrument jetë jo efektiv. A duhet mendojmë për instrumente shtesë apo për mekanizma të reja në funksion të përmirësimit të sistemit? Faleminderit. Faleminderit, Aida. Natyrisht që asnjëherë ne nuk mund të shkojmë drejt diçka absolute. Por ajo që unë përmenda ka të bëjë kryesisht me angazhimin drejt për drejt në këtë proces të komunitetit të gjyqtarëve. Pse them dhe në çfarë forme do të jetë? E them për arsye sepse ata janë njerëzit që janë më të interesuar drejt për drejt, në fakt, për konsolidimin e sistemit tyre. Ndoshta shpeshherë ne japim ngjyrime aq të zeza saqë dhe nuk e meritojnë vetë sistemi, sepse ka në sistemin e gjyqësorit ka gjyqtarë të cilës do t'i japin vendimet të ashpra për kriminal. Kështu që edhe rasti më i fundit kishte gjyqtarë që i kishin dënuar me 21 vjet, pavarësisht mënyrës se si u trajtuan nga gjyqtarë të tjerë më pas. Pra, brenda sistemit ne kemi njerëz që vërtet janë njerëz kompetent, profesionist, janë njerëz me kurajo. Pra, nga ana tjetër, unë thash që ne mund të shkojmë drejt një sistemi pikëzimi, por kriteret për të përcaktuar se si do të bëhet ky pikëzim duhet vinë i propozuar nga vetë gjyqtarët, sepse mund të ketë kontradikta për çështje të ndryshme dhe qëndrime të ndryshme, dhe ne nuk mund të themi që gjyqtarët e gjykatave të shkallëve të parë janë të korruptuar dhe gjyqtarët e apelit nuk janë të korruptuar. Por kemi të korruptuar edhe në gjykatat e shkallës parë, edhe në gjykatat e apelit, ashtu siç kemi shumicën të ndershme edhe në shkallën e parë dhe në apel. Pra, kur themi të shkojmë drejt një sistemi të tillë, të shkojmë mbi bazën e kritereve të diskutuara nga vetë gjyqtarët, të pranuara nga vetë gjyqtarët, dhe natyrisht nëse procedura është gjithmonë strikte dhe transparente, është e vështirë pasaj të devijosh aq sa të mund të ndikosh në drejtësinë e çështjes. Përforcuar, a mendoni se ky mekanizëm do arrijë realisht që të diferencoj gjyqtarët e ndershëm, le të themi, nga ata që i devijojnë parimeve të drejtësisë? Jam i bindur plotësisht në këtë. Ju falenderoj. Pyetje tjetër, po. Përshëndetje. Quhem Sigi Ashari dhe vim nga Albanian University. Zoti President, nëse Shqipëria nuk e merr statusin kandidat, kujt është përgjegjësia? Për mua nuk ka shumë vlerë se kujt është përgjegjësia.
për mua do të ishte që shqiptarëve do të krijojë një kosto shumë e madhe dhe kjo është keqardhja më e madhe që mund të ndjejmë që të gjithë ne së bashku. Faji shpeshherë bëhet qyrku se vesh askush. Por unë besoj që pikërisht për të mos lejuar këtë padrejtësi mbi qytetarët shqiptarë edhe mbi Shqipërinë, mbi standardet tona, mbi imazhin ton, pikërisht unë jam bindur që përgjegjësimeria e atyre që kanë në dorë për të kontribuar drejt për drejt, që është klasa politike, që janë grupet parlamentare, kryesisht në parlament, dhe institucionet e tjera të shtetit, kanë të gjithë kapacitetin dhe përgjegjësimerinë për ta realizuar këtë çështje që është absolutisht në të mirë të shqiptarëve. Po, pyetja. Irma Cacaj, Universiteti Evropian i Tiranës. KLD-ja është një aktor i rëndësishëm për trajnimin e gjyqtarëve dhe sigurisht në bashkëpunim me shkollën e magjistraturës. Çfarë luan shkolla e magjistraturës në trajnimin dhe formimin e gjyqtarëve të ardhshëm dhe prokurorëve të ardhshëm dhe ç'më mendoni ju për emërimin e juristëve jo gjyqtar, të cilët kanë aplikuar në KLD dhe janë emëruar prej tij? Po nis nga kjo e fundit, vetë ligji lë një hapësirë që mund të marrësh një numër caktuar deri në 10% nga jo gjyqtarët për ta përfshirë brenda trupës gjyqësore. Për sa kohë përcaktim ligjor, natyrisht të gjitha institucionet janë të detyruar ta respektojnë këtë përcaktim ligjor. Dhe ligjvendësi në momentin që e ka lënë këtë klauzol, këtë hapësirë, e ka gjykuar që mund të jetë dhe kështu. Por për fat të mirë, në vitet e fundit në sistemin ton gjyqësor, por edhe në prokurori, është konsoliduar një praktikë që vetëm magjistrat janë duke u planuar në radhët e gjyqësorit dhe në radhët e prokurorisë. Për sa i takon trajnimit, jam i mendimit që shkolla e magjistraturës duhet të ketë absolutisht shumë më tepër projekte trajnimi edhe pas përfundimit të studimeve që bëhen dhe pas emërimit si gjyqtar apo si prokuror në fazat e mëvonshme, ndoshta duke u fokusuar edhe në mënyrën se si janë të organizuar gjykatat tona në dhomën civile, në dhomën penale apo në dhomën administrative. Pra unë jam që duhet shkojmë edhe drejt këtij modeli të trajnimit të vazhdueshëm të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Po. Pyetja tjetër? Po. Nida Çunaj, Universiteti Evropian i Tiranës. Zoti President, a e konsideroni të mjaftueshëm nivelin e pagave të prokurorëve dhe gjyqtarëve dhe sipas mendimit tuaj, a ekziston një raport i drejtë midis tyre dhe nivelit të korrupsionit në vendin tonë? Jo, nuk e quaj të mjaftueshëm. Por nuk e quaj si mjetin që do të luftoj korrupsionin. Pse? Nuk e quaj rritjen e pagave si mjetin që do të luftoj korrupsionin për faktin që ata individ që e kanë pjesë të natyrës, karakterit të tyre, çështjen e mundësisë të përfshihesh në afera korruptive, në çdo lloj niveli të pagës, druajse do të jenë përsëri të prirur për të përfshirë në afera korruptive. Por çështja e rritjes së pagave duhet konsiderohet si një mundësi për të mbështetur dhe inkurajuar gjyqtarët e ndershëm dhe prokurorët e ndershëm. Pra, duke përdorur këtë si incentiv për të inkurajuar gjyqtarët e ndershëm dhe prokurorët e ndershëm, unë mendoj që sistemi i pagave do të jetë shumë herë më i mirë. Unë me shumë kënaqësi pas prezantimit të këtij qendrimi në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, kam konstatuar një angazhim të menjëhershëm të qeverisë shqiptare. Ministri i Drejtësisë në emër të qeverisë ka ndërmarrë disa iniciativa për të përmirësuar sistemin e pagave të gjyqtarëve të shkallës së parë dhe të dytë. Ka një problem i cili lidhet me procedurën e shumicës së kualifikuar të ligjit për organizimin dhe funksionimin e pushtetit gjyqësor në parlament, por unë besoj që ne duke bashkëpunuar me parlamentin, kur them ne kam parasysh presidentin, Këshillin e Lartë të Drejtësisë, por dhe angazhimet e qeverisë, ne besoj do të gjejmë një gjuhë të përbashkët midis palëve në parlament që të bëjnë një lëvizje të denjë për të përmirësuar sistemin e pagave për gjyqtarët dhe prokurorët. 3 pyetjet e fundit, atëherë po. Ina Xhepa, Universiteti Evropian i Tiranës. Zoti President, cili është qëndrimi juaj për propozimet për ndryshimet e fundit në ligjin për funksionimin dhe organizimin e gjykatës lartë, në 3 pikat kryesore, në mandatet e gjyqtarëve të gjykatës lartë, numrat që duhet ketë gjykata lartë dhe zgjatja e çështjeve, sepse dihet që në gjykatën lartë çështjet zgjatin thuajse pafund. Faleminderit. Duhet kërkuar mirë kuptimin për të mos u futur tek pjesa që merr debati politik midis palëve politike,
pasi presidenti do t'i thaj që do ta dekretojë më pas ligjit, por çdo hap i cili çon në përmirësimin procedurial të ligjit është shumë i domosdoshëm dhe unë mbështes. Po, dy pyetjet e fundit. Quhem Neda Leka, vi nga studente e Albanian University. Kisha një pyetje për juve, zoti president, rreth shkresa ardhur nga kryeministria për përcaktimin në krye të shërbimit informativ të Shqipërisë. Sa kohë ju mori vendosja e firmës tuaj rreth përcaktimit të këtij kreu? Një kohë jo shumë të gjatë, por tërësisht të mjaftueshme edhe për shkak të konsultave paraprake të kryera për këtë qëllim, për të marrë një vendim në bazë të kushtetutës. Do ju jepim mundësia të përcaktonit prapë, do ishin pro të këtij kreu? Edhe një si pyetjen dhe një se nuk kuptoj. Në qoftë se do ju jepim mundësia në përzgjedhjen prapë të këtij kreu që ka ardhur në fuqi, do ishit i pro? Të drejtorit aktual. Po. Pa diskutim, kam vlerësimin maksimal për të dhe kam njojë jo të pakta për nivelin e tij qytetar, profesional dhe atë dhe dashës. Po pyetje fundit. Artan Sami, Universiteti Evropian i Tiranës. I nderuar zoti president, ju përmendët gjatë intervistës tuaj 3 pika për platformën në drejtësi. Përmendet unifikimin e praktikës gjyqësore për fushë penale, hetimin administrativ dhe sistemin e pikëzimit. A keni një platformë më konkrete për reformën në drejtësi? Faleminderit. Çështja e reformës në drejtësi është një çështje shumë e gjerë, e cila nuk përfshin vetëm presidentin e Republikës, përfshin shumë aktorë dhe ka koncepte që lidhen me legjislacionin, ka koncepte që lidhen me procedurat, ka gjërat që lidhen me funksionimin pastaj dhe implementimin e legjislacionit, me infrastrukturën e sistemit. Pra është komplekse dhe kërkon angazhimin e shumë palëve. Ajo që presidenti i Republikës e ka të qartë në angazhimin e tij, e ka të përcaktuar dhe e ka shpallur publikisht, ka të bëj në 2 aspekte. Më kryesore ajo si kryetar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë dhe më së shumti ajo ka të bëj me konsolidimin e praktikës që Këshilli i Lartë i Drejtësisë në radhë parë duhet të jetë garantuesi i pavarësisë së gjyqtarëve dhe i mbrojtjes së gjyqtarëve nga interferime të ndryshme që mund t'i bëjnë gjyqtarëve në ushtrimin e tyre së tij. Pra çdo gjyqtar i Republikës, flas për gjyqtarët e shkallës parë dhe të apelit, duhet të shikojnë tek Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe presidenti i Republikës mburojjen e tyre gjatë ushtrimit të detyrës së tyre funksionale. E dyta ka të bëj po me këtë nerv në çështjen e penalizimit të gjitha rasteve kur konstatohen shkelje dhe mosdhënie e drejtësisë nga ana e gjyqtarëve. Dhe është pikërisht Këshilli i Lartë i Drejtësisë dhe presidenti i Republikës si antar dhe kreu i tij kanë një detyrë për të qenë të angazhuar për të penalizuar dhe goditur çdo akt korruptiv pa marrë parasysh interesat ndryshme që mund të preken nga një gjyqtar i caktuar. Dhe e treta është ajo që unë e shtjellova në bisedë, ka të bëjë me mënyrën se si duhet të promovohen dhe inkurajohen gjyqtarët në karrierën e tyre. Por, përveç kësaj, presidenti i Republikës ka dhe një përgjegjësi tjetër në përzgjedhjen e kandidaturave për gjykatën e lartë dhe gjykatën kushtetuese. Natyrisht këtu është një bashkëpunim midis presidentit dhe parlamentit mbështetur edhe në vendimin e gjykatës kushtetuese, me cilën duhet të konsultohet me kuvendin, por unë jam i bindur që nëse presidenti i Republikës edhe përmes këtyre konsultave do t'i çojë parlamentit persona me integritet dhe persona të spikatur në fushën e drejtësisë, jam i bindur që do të mirëpriten edhe nga kuvendi dhe nga të gjitha palët dhe nuk do të ketë mundësi që asnjëra nga palët të vendoset pasaj në pozicione kundërshtuese ndaj dekretit presidentit. Faleminderit. Atëherë zoti president, pjesën e tretë, gazetari Drini Zeqo ka përgatitur një material përmbledhës mjaft interesant nga vizita juaj në Bruksel, por para se të fus spotet publicitare të falenderoj për të vazhduar më pas me pjesën filmike, Kompania Plus, si kompani 100% shqiptare, më autorizoj, me qenë se është dhe sponsor i emisionit, t'ju dhuroj një prej numrave të tyre special si president i Republikës Shqipërisë, po ju jap në mbyllje të emisionit. Është një numër special si dhurat e tyre duke shpresuar që do ta përdorni. Gjithsesi ju falenderoj.
Ju falenderoj dhe unë që ishit sot në studion e emisionit Opinion. Për mua ishte kënaqësi dhe ju uroj suksese në nisjen e këtij sezoni të ri. Faleminderit zoti president dhe rrugë të mbar nesër për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit. Nderuar teleshikues, do të ndiqni spotet publicitare dhe një material përmbledhës nga vizita e Presidentit të Republikës në Bruksel 3 ditët pra në fillim të kësaj jave, 3 ditët e para të kësaj jave. Ne do rishim sërish ditën e hënë në orën 22:30. Spotet publicitare dhe një material përmbledhës i gazetari Drini Zeqo mbi vizitën e presidentit në Bruksel.